tillë është kryeministri i Serbisë Ivica Dačić sipas raportimeve nga Brukseli, është rrava e tij për dhënë versionin etik se çfarë ka ndodhur në një tjetër raund bisedime shumë atonike ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në Bruksel. Do lidhemi vetëm për pak sekonda me Austinin për të ndërmuar se çka ka ndodhur, por gjithsesi i zhënjyer kryeministri Ivica Dačić për mosarritjen e marrëveshjes, kurse kryeministri Dačić ka thënë se Kosova e ka pranuar për herë të tretë marrëveshjen në tërësi të propozuar nga zonja Ashton dhe se do të shkruaj vendeve të bëjës për të treguar se kush është i miri e kush është i keqi në këtë histori, nëse mund të ta quajmë kështu. Dačić pra është shprehur i zhënjyer sepse ka pasur një set propozime që sipas tij nuk janë pranuar nga pala kosovare, e pala kosovare nuk ka qenë gatshme të arrijë kompromis, një qëndrim ky një refren i zakonshëm i padës serbe që ka akuzuar Prishtinën për mos lëshim pe të qëndrimeve të saj. Gjatë ditës, kryeministri Dačić ka përsëritur disa herë, siç ka bërë edhe në momentin e përfundimit të takimit, se delegacioni kosovare është i gatshëm për të përmbajtur vetëm kushtetutës Kosovës, lidhjeve të Kosovës në atë që ka propozuar zonë jashtë. Do të dalë gjithsesi me një qëndrim edhe bashkimi evropian, siç e bën zakonshëm, shpresojmë të ketë më shumë se 3 rreshta, siç ndodh zakonisht, por gjasat janë minimal, se do kështu mësimi të jetë vetëm një rresh për të treguar se sërish nuk është arritur marrëveshja dhe se në base, siç e ka thënë edhe kryeministri Dačić, duket se bashkimi evropian është interesuar për të vënë rastin e fundit, të fundit Serbisë për të kthyer një përgjigje pozitive, siç e shpreson Brukseli dhe Prishtina, deri të dielën 22 prill. Gjithsesi, kjo duhet për shkak të përgatitjes së raportit. Njëse 2 prill është e hënë, gjithsesi, me 21 prill është e dielën, pra themi deri më sant me 21 prill, në mënyrë që të ketë në baze një raport më 22 prill, Komisioni Evropian për të treguar progresin që kanë arritur si Serbia, ashtu e Kosova. E kemi më fund, direkt nga Bruxelles, konsulentin tonë, Augustin Paljok. E Augustin, mi më rëmë. Një mërëma të jemë, po, u devëm në fund, sa po ka përfunduar edhe këtë raundin të asimit, se prapë kemi një situatë njatë të qëndishme dhe interesante. Kryeministri Kosovës të Hashim Dači, ta se për të tretën herë në rap, Kosova i përpo propozimin qërtar të baronisës këtë nështën për mabeshen të shtapërdia refuzat. Sa që ta se Kosova dhe të gjitha këto takimet edhe në mars, edhe në zikriu, ka ardhur në moment që të pranoj mabeshin dhe ka bërë të, mirë po ta po alat erve nuk e ka pranuar. Kryeministri Kosovës u bërë të sqarojnë të cilin variant të marveshje se ka pranuar Kosova dhe ka refuzuar Serbia, dhe a e ta se Kosova ka pranuar propozimin e marveshje që ka vendosur sot në tabullin baronesha Ashton, dhe që është propozim qërtar, ndërka që ka pecuar se së shpeti a e dhe të bëhet edhe publik. Kryeministri Kosovës në fund të paratitë së ti, pa se prejtë të Serbia të ndryshoj me endin, se se që që shprejt a e, jemi në vitin 2013 dhe marveshjet dhe gjithet nuk mund të gjithet me mendimet dhe kohë kemë e ojë shlatë sheshen. Pas kryeministri Dači, doli kryeministri i Serbisë para kandidatar me Ivica Dačić, dhe ai pati një interpretim tjetër. Ai pa se nuk është korrekte të thuhet se Kosova ka planuar dhe Serbia ka refuzuar marrëveshjen, por ai pa se ekziston një propozim për 15 pikash, të cilat Serbia i pranon që të qipa me përjashtim të një pike, pra pikët 14, e cila letë për integrimin e Kosovës në institucionet të ndërkombëtare. Kryeministri i Serbisë, Ivica Dačić, tha se Kosova, duke insistuar në këtë pikë, ka dashur të lidhë zgjidhjet për policinë në drejtim të Kosovës me mos bllokimin e antarësimit të Kosovës në institucionet të ndërkombëtare. Në këtë pikë, kryeministri i Serbisë, Ivica Dačić, tha se Kosova ka insistuar në përmbushjen në marrëveshje që Kosova dhe Serbia të mos e pengojnë njëra tjetrën në antarësimin e institucionet të ndërkombëtare. A i pa se Kosova nuk mund asë mund të blokojë Serbin, kështu që kjo kërkes mund të interpretohet si kërkes direkte që Serbia ta njef pavarësin e Kosovës, që Serbia nuk të ta bëri asë njëherë. Kryeministri i Serbisë pa se ata du të konsultohet tashë edhe me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s, Anders Fogh Rasmussen, dhe nuk të kërkojnë vend nga NATO e ata randë pa se nuk të kërkes me primet të forcave të sigurisë të Kosovës në deri të Kosovës, dhe ai shprehu qëllimin e qeverisë së tij që të
si shraftohen, ka thënë kryeministri Flasi që do t'u shkruaj, shtetet anëtare të BE-s do t'u tregoj. Kryeministri Flasi ka thënë se qeveria e Kosovës shumë shpejt do të formulojë një letër, një përgjigje zyrtare dhe formale, me të cilën do të shpreh se pranon propozimin e marrëveshjes dhe atë pranim zyrtarisht do ja dërgoj paralelisht se ashtu 27 vendet anëtare të Bashkimit Evropian dhe shtetet e të bashkuara të Amerikës. Pika 14 që po përmend të Hosin, a është kjo vetëm diferenca? Do të që ka pajtime në ato që kemi përmendur më herët në punën e gjyqësorit të policisë në veri? Po, duket në bazë të interpretimeve të dy kryeministrave, mund të funksionohet se si duket nuk pa dallime të tjera, por të pikës 14, por si pa kryeministri Serbisë së Dashit, Kosova pranimin e pikës për polici e kushtëzon me pranimin e pikës 14 pra për integrimin e Kosovës në institucionet të kontare. Da që që pasë të elementari për integrimin e Kosovës në strukturat të kontare nuk është intenduar, kështu që ai e shef si një dinatëri të Kosovës insistimi në në këtë, që që Serbia nuk mund të pranë. Da që që manje fa, ndoshta ka qenë, ndoshta të të ishte në korekte që në mënyrë të drejtë për drejtë i të Serbisë të duhet të adhjim një pavarësit e Kosovës, që shatë të kërkohet pajtimi të vizë për atër kumin e Kosovës me institucionet të importare. Por, pak mundësi për e riformulim të pikës e 14, apo jo? Do të presë dhe të djetë në Bashkimi Evropian që Serbia të pranojë, së të refuzojë përfundimisht marrëveshjen? Duhet të presim dhe të shojmë se çfarë do të deklaroni në Bashkimi Evropian. Si që kuptua nga deklaratat e kryeministrave, Serbia ka dhe disa tip, do shta për të shuar mendjes, por duke të në të aspekt po përsëritet të dhe raundit fundit ku Kosova ta të pranon dhe Serbia më vonë me dojë se nuk e pranon marrëveshjen. Pra duhet të shojmë që ati të shënestrëme dhe të prantën se qëfar të të ndonë, por si që kemi të nëve me parë, etas nuk të themi me një vidje dhe më të madhe që koha të skadon, sepse ashtu e kështu dje e Komisioni Evropian kishte shtyrë një ratimi një raportit për pasonet të qëtë dinë, dhe mund të kemë shtyrje të reja, por jo më shumë se sa me datën 22 prill. Serbia si që dihet pret që në muajnë qërëshorë të mërë datën për njëtën e negociatër e nga të ashtimit në BE. Gjermania pa një procedur në Bundestagun Gjerman dhe për të bëm të qinin deri në qërëshorë për procedurat duhet të fillojnë që javën e ashme. Dhe nëse nuk fillon atër, nuk të mund të arrihet ajnë afat. Dhe këtu, të e të dhe presjoni pohorë të ajnë Serbisë. Në anën tjetër e sëm pasu është qëtër në një pozitë të pala mushme pasi që ka thënë se ishte ajtë takimi fundit dhe dojdi që nuk ishte dhe ta është nëse në të ketër një të një takim të ri edhe ajo ka filluar ta hunë kredibilitetit edhe që da i shtetër atare të Bashkimit Evropian të cilat të kanë pritur dhe kanë qenë në bindje që së shpejti do të avijet ma të isha. Si është disponimi i palve në konferenë në këto dhe pjarate që kanë vënë medjat sërbe? Tregojnë fjurën e Vlasicit si të shpruese, si edhe në ti si të shpruese, si kanë dalë, në sara atmosferë, kanë dalë pati në atë një? Po, kryeministri Kosovës tha që nuk patin të një ndryshim në disponim, nuk i vinë të mirë se nuk është arritur marrëveshja, por një përshqitje të tjilë e gjave të ati që qëfarë të dytë fanë se diskutimet brenda nuk kanë qenë atë të dekta, dhe nuk janë të dekta asë njërë, pasi që diskutohet për qërë të shumë të rëndësishme. Mirë po, kurimet e përvesh, hudit po të ka pojime që ka i skandalit gjatitës në media, si të mështë të dhe ogan, për të kinë se shkëndim të autorëve të ndërshirë ta. Ajo që duhet për në është se gazetarët të erë i banë një rëndësi shumë të mave, kreatimit që përri kryeministri Kosovës tasi dhe gëgjike me bojt pa sheshenit, kur ta se me koke dhe sheshenit dhe gëgjike në tinut më të arrihen gjithet. Dhe këtu në që të dinë se fjale është ndoshta e asësuar drejt së vend kryeministri të Serbisë Aleksandar Vučić, i cili si që dihet ka qenë një ndër bashkëtorët më të ngushtë të bojt pa sheshenit, ne e dinë që në kone luftës në Kosovë, a i ka qenë dhe ministri informimit i qeverisë të njëmë të Miloševićit. Dime, nëmohet me ndëve si përstot që ka iniciuar edhe patin kundër pozitore në ako. Po, falenderit shumë për momentin, ausim për informacionet nga Bruxelles, si zame, shpandesh. Dhe të prejsim edhe pak minuta të ndërën shkuës në base.